është ndër të pare që u paraqet në salën e kuvendit. Hekuran Murate ka mundësin që të përgjigjet sy në sy kritikave të deputeteve opozitar. Debatin e parë ministri financave e kishte me liderin opozitar Memlik Krasniqin. Nuk do të mbështesim humbjet në kriptovaluta. Nëse dikujt është vështirësuar gjendja financiare për shkak se ka rënje të kriptovalutave, nuk mund ta kompenzojmë atë. Kërkoj ndjesë. Ani pse s'ia përmendi emrin kryetari PDK-s i reagoi Muratit. Krejt shokët e tu tregojnë se ki kriptovaluta që so as në deklarim të agjencionit kundër korrupsion si ke tregu. Kallëzoj sa i ki. Pas për kriptovalutat, Krasniqi foli edhe për grevën e arsim. Gjithë zgjidhje ne po të mbështesim. Në një vime të përgrevën ishte edhe kryetari i LDK-s. Pra Albin Kurti është i dorëzuar. I ka qenë durt. Ai si besonte as vet masave e politikave që i propozonte rezonte këtu. Ndryshe nga opozita po mendojnë përfaqësuesit e partisë në pushtet. Fëmijët e Kosovës jenë bo prej e negociatave jo 50 euro, jo 80 euro, jo 100 euro. Duke ja përforcuar më shumë deklarimin e tij para deputetëve folja dhe ministri i Arsimit, e cila tregoi hapat e ndërmarrë për grevën nga dikasteri i saj. Dialogu s'ka munguar asnjëherë. Me dhjetra takime të mbajtura, me dhjetra orë diskutimi me kryesinë e bashkut e me mësimdhënës për të adresuar gjithë kërkesat e drejta të tyre. Me Nagasin është takuar personalisht edhe kryetari i Këshillit Grevist. Por për Raman Jasharaj, mbrojtjen nga policia po kërkon kryetari i Komisionit për Siguri. Kërkoj nga policia e Kosovës që të merr në mbrojtje zotin Raman Jasharaj. Në këtë situatë kryesori që mund të ofrojë zgjidhje është kryeministri Kurti. Ai tregoi për rjedhën e takimit me kryegrevisin Jasharaj. Ndihmom si vllo, na ndihmo dolim pe krizës si vllo, a me 100 euro. Seanca parë këtij sesioni mbaroi pas më shumë se 5 orë diskutimesh për të vazhduar javën e ardhshme.